Shqipëria denoncon në Këshillin e Sigurimit Iranin se ka orkestruar sulmin kibernetik gjatë vitit 2022, ku goditën sistemet elektronike shtetërore duke bllokuar disa shërbime ndaj qytetarëve. Months of thorough investigation. Hetimet e plota të zhvilluara ndër muaj kanë zbuluar prova të padiskutueshme se ky sulm kibernetik ishte orkestruar dhe sponsorizuar nga Shteti Islamik i Iranit nëpërmjet angazhimit të disa aktorëve jo shtetëror që kryen këtë sulm. Ai përfaqëson një shkelje flagrante të normave të përgjithshme të sjelljes së një shteti në hapësirën kibernetike, një sulm ndaj një vendi sovran. Fortunately was contained. Ministrja e Jashtme thotë se fatmirësisht përpjekjet e Iranit dështuan. The damage fortunately was contained. Dëmi u frenua. Përpjekja dështoi, por ishte një dështim i brutalitetit të aktivitetit keqdashës kibernetik, veçanërisht përmes përfshirjes së kombinuar të aktorëve shtetëror dhe jo shtetëror. Aktet të tilla përbëjnë një kërcënim për paqen dhe për sigurinë ndërkombëtare dhe duhet të trajtohen si të tilla. And must be treated as such. Ministrja e Jashtme e Shqipërisë bëri thirrje që interneti dhe teknologjia të mos përdoren si armë, ndërsa përfaqësuesja e Shteteve të Bashkuara në OKB, Linda Thomas Greenfield, tha se sulmet të tilla duhen dënuar. Është koha që vullnetin e mirë ta kthejmë në veprime konkrete. Ne mezi presim të punojmë me të gjitha shtetet anëtare për të realizuar qëllimin tonë të përbashkët, për një hapësirë kibernetike të hapur, të sigurt dhe të qëndrueshme, nga e cila përfitojmë të gjithë ne. Takimi u bashku organizua nga Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara dhe kishte në thelb trajnimin e sigurisë kibernetike.